Kaosi që mbizotëron në rrugët e Durrësit është bërë sëri shkak për një aksident automobilistik. Aksidenti ka ndodhur mëngjesin e së martës në zonën e Ishkënetës, konkretisht në rrugën Vllazërimi. Dy automjete, njëra tip Ford dhe tjetra tip Toyota, janë përplasur mes tyre pranë kryqëzimit të Ishkënetës. Për fatë mirë, nga përplasja nuk ka pasur persona të plagosur, por vetëm dëme të mëdha materiale. Policia mbriti në vendin e ngjarjes dhe nisi hetimet për të mësuar rrethanat e këtij aksidenti, ndërsa për minuta të tëra qarkullimi rrugor u paralizua në zonë.